Kanadezi që tentoi të përdhunonte dietë 13 vjeçarin hungareze në Durrës është rrahur nga banorët e zonës. Emitura kishte disa ditë që ishte akomoduar në një hotel në zonën e plazhit. Ajo kishte ardhur bashkë me familjen për të parë bregdetin shqiptar. Kur ata kanë dalë për të soditur në plazh, 13 vjeçari është takuar me 50 vjeçarin kanadez. Ai ka kërkuar asaj që ta ndihmonte për të shkuar në banesë pasi kishte dyshime se kishte humbur rrugën dhe emitura e ka shoqëruar atë deri në pallatin ku kishte marrë hyrjen 50 vjeçari. Sa po ajo është larguar, kanadezi e ka kapur nga dora me forcë. Kanë qenë banorët e zonës të cilët kanë dëgjuar thirrjet e sëmiturës dhe më pas kanë sulmuar 50 vjeçarin duke e rrahur. Derisa këti të fundit i është dashur që të kërkoj edhe ndihmë mjekësore. Më pas ai është shoqëruar në polici dhe sipas deponimeve të para të uniformave blu, ai ka mohuar të ketë tentuar të përdhunoj të miturën. Sipas tij e gjitha ka qenë një keqkuptim, pasi ai në shenjë falënderimi ka dashur ta përqafoj vajzën, por ajo ka menduar se po tentonte ta përdhunonte, dhe thirrjes së saj u përgjigj një grup qytetarësh të cilët e kanë rrahur shtetasin e huaj.